Mishte Shqipërisë u kanë kërkuar sot drejtuesve të opozitës shqiptare të përfshirë në iniciativat politike të qeverisë Meta në luftën kundër korrupsionit. Rreth orës 10 paradite kanë bërritur në zyrat e OSB-s ambasadorët e vendeve anëtare të grupit të miqve të Shqipërisë, të akredituar në Tiranë, ambasadori amerikan Joseph Limpret dhe ambasadori i Gjermanisë Peter Kivit. Në zyrën e kryesuesit të grupit të miqve të Shqipërisë, Gert Arenc, kabineti qeveritar Meta është përfaqësuar nga ministri i shtetit Prej Zogaj. Për opozitën ka qenë të pranishëm sekretari demokrat për marrëdhënien me jashtë Besnik Mustafaj, kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, kryetari i Bashkimit Liberal Teodor Laço ka patur mosmarrëveshje për sa i përket komisionit qeveritar dhe drejtimit të kontrollit të lartë të shtetit nga Partia Demokratike. Të gjitha këto probleme do të trajtohen në një takim tjetër në zyrat e OSB-së.